Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Receta e jashtëzakonshme, gjethe dafine me vaj ulliri, kura me fuqi të dyfishtë shëruese. Dafina është një erëz lavdia së cilës nuk shuhet kurë. Me plotë të drejtë, gjethet e saj kanë simbolin e lavdisë dhe vlerësohen anë mbanë botës. Gjethet e dafinës kanë përdorim kryesor në kuzhinë, por ato kanë fuqi jashtëzakonisht të mëdha shëruese. E kur këto fuqi bashkohen me vlerat e vajit të ullirit, ajo që përftohet është një kur fantastike shëndetësore. Për para se të flasim për këtë kur, le t'i hedhim një sy vlerave kryesore të gjetheve të dafinës. Gjethja dafinës është efikase kundër dhimbjeve. Dafina që të son sistemi nervor. Gjethet e dafinës stimulon djersitjen. Kjo bim forcon sistemin imunitar. Gjethet e dafinës përmirëson mirëqenien mendore. Si të përgatisni vaj ulliri me gjethe dafin. Këtë kur mund ta përdorni për të trajtuar variçet dhe dhimbjet e kyçeve. 60 gram gjethe dafin të njoma ose të thata, 500 ml ose 2 gota vaj ulliri. Mund t'i shtoni rozmarin për aromë. Së pari, coptojeni dhe shtypeni gjethet e dafinës. Hidheni në kavanoz, qelqi dhe mbulojeni me vaj ulliri. Mbylleni kapakun fort dhe lëreni në një vend të errët dhe të freskët për 14 ditë. Her pas here shkundeni kavanozët e qelqit që të lejohet përzierja e një trajçme. Pas 2 javësh kullojeni lëngun me një nap të pastër. Vajin shërues futeni në një shishe qelqi dhe mbajni në një vend të ftohtë dhe të errët. Si të përdoret vaj shërues? Vaj me dafin mund të ngrohni në avull dhe më pas të përdorni të fërkoni kyçet dhe gjymtyrët që ju dhëmbin. Përveç kësaj, vajin shërues mund të përdorni për të trajtuar ulqërën limfatike, migrenën dhe infekcionet e veshit. Nëse keni dhimbje të forta koke, aplikojni në dy anët e kokës. Dhimbja do të ikë brenda pak kohe. Këtë vaj mund të përdorni për problemet e stomakut, mëlçin dhe oreksin. Mund të konsumoni një lugë gjelle në mëngjes esëll për 30 ditë. Kurën e përsërisni nëse e ndjeni të nevojshme. Vlerat shëruese dhe fantastike të vajit me dafin. Shumë ekspert janë të mendimit se vaj ullirit me dafin mund të zvogëlloj dhe të zëvëndësoj aspirinën sepse arrin të ul temperaturën e trupit. Ky vaj është shumë efikas kundër dhimbjeve të stomakut, zorrove, problemeve me mëlçin dhe veshkat, apo edhe për të përmirësuar oreksin. Ai rritë rezistencën e trupit nda infekcioneve dhe forcon imunitetin. Këtë vaj mund të përdor një si locion natural për problemet me lëkurën, akne dhe pikat e zeza. Si të përdor një gjethet e dafinës për gripin dhe të ftohurën. Dafina është një bim shumë e pasur me vitamina dhe minerale. Ajo është mjaftë dobishme për shëndetin e organizmit dhe ofron lehtësim ka shumë probleme, sidomos ato të cilat prekin rrugët e frymëmarrjes. Nëse ju vuani nga këto probleme, këtu do të mësoni përgatitjen e disa kurave me dafin që do të përmirësojnë ndjeshëm simptomat për të cilave vuani. Kura aromatike me dafin kundër gripit, bllokimeve dhe sekrecioneve. Kura me avullin e lëshuar nga dafina i hapë rrugët e frymëmarrjes dhe gjithashtu zhbllokon hundët. Ekspertët të rekomandojnë zjerjen e 6 gjetheve të dafinës në 2 gota me ujë. Pasi uji të ketë marrë val, hiqeni nga zjarri dhe hidheni në një enë tjetër. Mbulojni kokën me peshqirë dhe mbani fytyrën pranë enës. Merrni frymë thellë duke nuhatur aromën e këndshme të dafinës.
Shurup kolli i përgatitur në shtëpi, Dafina përbën një mënyrë efikase për të trajtuar kollën e thatë. Kura kundër kësaj kolle përgatitet shumë lehtë në kushtet e shtëpisë. Në një tenxhere ose çajnik ju udhëzon që të hidhni 2 gota me ujë dhe më pas 6 gjethe dafin. Pasi të kenë zier për 15 minuta, kullojni lëngun dhe lëreni të ftohet. Lëngun hidheni në një tas qelqi dhe shtoni 6 luk gjelle me sheqer kaf dhe lëngun e një limoni. Përzieni mirë përbërësit me njëri tjetrin dhe lëngun futeni në një kavanoz me kapak të cilin mund të ruani në frigorifer për 7 ditë. Kompresat me gjethet dafin. Gjethet e dafinës janë shumë të mira kundër bronshitit. Me to ju mund të përgatisni kompresat të mira dhe shëruese. Në një tenxhere të vogël hidhni 2 gota me ujë dhe pasi të ketë marrë val, shtoni 3 gjethet dafin. Fikeni sobën dhe pas pak minutash në tenxhere, hidhni një nap të cilën më pas mund ta përdorni si kompres dhe ta mbani në krahëror. Një mënyrë tjetër është që pasi gjethet e dafinës të kenë qëndruar në ujë të ngrohtë për disa minuta t'i vendosni me një herë mbi krahëror. Vaj esenciali dafinës. Aroma e thellë e dafinës ju ndihmon të merrni frymë lirisht. Për përgatitjen e vajit të dafinës ju duhen 4 deri në 5 gjethe dafin dhe 2 gota me vaj bajameje të ëmbël. Pastrojeni gjethet dhe hidheni në kavanoz bashkë me vajin shërues të bajames. Lëreni së bashku për 40 ditë dhe më pas mund të përdorni vajin për të përmirësuar frymëmarrjen ose kundër sinozitit. Që në lashtësi, besoje se natyra kishte derdhur një lum bekimesh mbi dafinën, duke e bërë atë mbretëreshën e shëndetit të mirë. Çaji i dafinave është pa dyshim një tonik i mrekullueshëm dhe i pakrahasueshëm, me një ndikim të fort në stomak, kyçe dhe muskuj. Vlerat shëndetësore të çajit të dafinave përfshin aftësinë për të pastruar organizmin, ngadalësuar plakjen për shpejtuar shërimin e plagëve. Po ashtu përdoret edhe për të mbrojtur trupin nga bakteret, menaxhuar diabetin, përmirësuar shëndetin e zemrës, zbutur inflamacionin, zgjidhur problemet me frymëmarrjen dhe gjallëruar tretjen. Ndiqni këto këshilla dhe përgatisni çajin tuaj të dafinave në shtëpi duke përfituar maksimalisht prej vlerave të tij. Çaji dafinës funksionon shumë mirë sidomos në rastet kur ju mundon. Provojni për disa ditë rresht derisa të përmirësohet gjendja juaj shëndetësore. Çaji dafinave në kushte shtëpie. Ju duhen 4 deri në 5 gjethe të thata dafin, një shkop kanell, 1 litër ujë. Zieni gjethet e dafinës dhe kanellës për 20 minuta. Lëreni të ftohet paksa për para se ta pini. Vlerat shëndetësore të dafinës. Problemet me kollën dhe frymëmarrjen. Vaji i gjetheve të dafinës mund të përdoret për të lyer krahërorin. Dhe, gjithashtu për të kuruar disa nga problemet me frymëmarrjen. Nëse nuk hasni avullin e gjetheve të zjera të dafinës, do të ndiheni më mirë. Avulli do të zbus sekrecione dhe do të shkatëroj bakteret e blokuara në aparatin e frymëmarrjes. Femrat shtatzën nuk duhet të përdorin vajin e dafinës. Shëndeti tretës. Gjethet e dafinës kanë një ndikim të fort në sistemin tretës duke nxitur urinimi dhe sirje dhoj duke ullur nivelin e toksinave në trup. Dafina stimulon të vjellat në rastet se mund të jeni helmuar nga ushqimi. Përmirëson shëndetin e flokëve. Nëse dëshironi të përmirësoni shëndetin e flokëve dhe të hiqni zbokthin, atëherë përdorni gjethe dafin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video
në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!